Dashur Laura, është e vështirë ti gjesh fjalët për fjalët në gjuhën tuaj të atij që quhet kryetari i opozitës, por që fatkeqësisht nuk është as lideri, as kujdestari, as përfaqësuesi i saj. I asaj opozite që gjendet në popull, mes njerëzve të zakonshëm si ti. I atyre njerëzve që janë në drejtë tyre më legjitime kur nuk e pëlqejnë, nuk e duan, nuk e votojnë partinë e madhe të shumicës. Ata njerëz janë kudo, janë nga veriu në jug, në çdo kategori sociale dhe grup interesi, çdo moshe, çdo feje. Mes tyre ka patjetër nga ata që janë po aq qorra, po aq të pandijshëm, po aq vulgar, sa dhe arratjakët nga parlamenti, por s'ka pikë dyshimi se shumica jo, shumica sianësi ata dhe se duan baltosjen dhe ziftosjen e Shqipërisë në gjuhën tuaj. Përkundrazi, e vuajnë sinqerisht dhe dënojnë moralisht një qasje të tillë prej humbësh pa pikë digniteti që janë gati t'i lënë Shqipërisë faturën e dëshpërimit të tyre për pushtetin e humbur. Gjermanët po, jo vetëm ata, kanë një rregull të pashkruar, të cilin kur shkojnë në shtetit e respektojnë si t'ishte një parim i shenjtë. Asnjë fjalë me të huajt për konfliktet e brendshme politike. Lëre pastaj fjalë kundër njëri tjetrit. Sepse shtëpia nuk është skenë për të shfaqur në sytë e tërë lagjes, mosmarrveshje dhe sherrë të brendshme. A dhe u pashtu është një shtëpi që nuk mund të nxirret dhe nxihet rrugët botës, pasi jo për gjë, po bota s'ka as ngen dhe as përgjegjësinë të na i rregulloj punët që s'na shkojnë mirë. Madje kjo lloj derdhje tenxhereve dhe hapje kapakëve të barkut të shpison në rrugët e botës u vete për 7 veçature që s'ja duan të mirën Shqipërisë dhe askujt tjetër dhe s'ka pak till. Po dhe më keq se kaq, prodhimi i brendshëm i lajmeve të këqija për eksport që nga shfaqjet e dhunës deri tek artikujt e paguar apo intervistat e shfazuara si ajo e Lulzim Bashës në rastin që përmend ti, përveç se e karikaturizon Shqipërinë e sotme dhe e bëjnë qesharak figurën e politikanit shqiptar në sytë e botës, godasin shtëpinë tonë. E bëjnë të duket Shqipërinë si ato shtëpitë e fshatit ku ke frikë të afrohesh se ke dëgjuar që ka një qen që kafshon. Që do thotë godasin një burim të pazëvendësueshëm të ekonomisë sonë. Vizitorin e huaj, turistin e huaj, supermarketin e huaj. Jo vetëm kaq. Ky lloj eksporti i Baltës dhe i ziftit shqiptar përmes kanaleve të huaja godet edhe shqiptarët që jetojnë e punojnë nëpër botë. Ul kokën në sytë të tjerëve dhe ua komplikon jetën vetvetiu sepse rizgjon tek tjerët frikrat dhe paragjykimet e shkuras kur shqiptarët shiheshin padrejtësisht si djalli vet. Kur në shkruam me Lulzim Bashën, marrveshjen parazgjedhore 2017, unë i dhash atij gjithçka që kërkoi dhe i kërkova vetëm dy gjëra. Rezultati nuk kontestohet dhe Shqipëria nuk shahet në gjuhën tuaj. Por u desh një sezon veror që dyja këto pika të avullonin dhe avazi i vjetër të rifillonte pak e nga pak për të arritur kulmin tani sfutmi. Kontestohet një fitore e thellë dhe e pastër e Partisë Socialiste sepse një tjetër humbje e thellë dhe e pastër po afron për Partinë Demokratike dhe si motrën e saj LSI, e cila është në fakt prurësia dhe mishërusia e mirë njohur e fenomenit të shitblerjes votës. Po të mos kishte LSI, s'do kishte as shitblerje serioze vote në Shqipëri. Dhe këtë e din edhe zogjt në male, edhe mineralet në Verilindje, edhe peshqit në laguna, edhe gurët në kanione, edhe 1001 dritaret në Berat, edhe 21 oxhagjet në Elbasan, edhe Luanët dhe Bibat në Tiranë. Akuzojnë e shajnë me libër shpije çdo ditë në shqipen e tyre me 100 fjalë. Dhe në çdo gjuhë që u vjen pyetje për ballë. Por përsëri harrojnë. Harrojnë atë që kanë harruar gjithnjë në këta 5 vjet e gjysmë. Shqiptarët nuk janë budallëj dhe kush i ka marrë për tillë e ka paguar gjithnjë shtrenjtë, qyse ata kanë fituar të drejtën e gjykimit dhe ndëshkimit me votë. Akuzave sharjes fundi u janë shtuar kërcënimet që nxisin dhunë dhe në fakt turprojnë ata që i bëjnë, sepse dhuna nuk e ndryshon dot rrjedhën e përcaktuar nga populli me votë.
dhuna nuk e ndryshon dot as shumicën në kuvend dhe as qeverinë, madje këto të fundit thjesht i forcon, nuk i dobëson, sepse u jep të drejtë dhe aty ku mbase s'kan. Por dhuna dëmton imazhin e Shqipërisë. Godet ekonominë dhe dekurajon turizmin, ul konsumin dhe dobëson familjet. Familjet që jetojnë me punë. Këtë duhet ta di mirë kushdo që vete pas Beri Hajt dhe u bashkohet punojnësve partijak të bashkive të opozitës, të cilat po e mbyllin pandere dhe pas i lavdi mandatin, duke kyçur dyert e shërbimeve për të marrë autobuzët e turizmit opozitar në Tiranë. Taksat e qytetarëve të Shkodrës, Lezhës, Kavajës, Rogozhinës, Kuksit, Mallakastrës, Burrelit, Cërrikut, Qërovodës e Merava, koma, janë bërë kryesisht rroga. Dhe tani, me ato rroga, paguen turistët e opozitarizmit rrugës, jashtë parlamentarizmit. Mua më vjen sinqerisht keq, dhe jo vetëm më vjen keq, sepse së është as pak e këndshme të dëgjosh të huajt të pyesin çuditur si ka mundësi që opozita juaj e përçmon atë dheun e vet, apo të gjendesh në atë situatë kur dëgjon Lulzim Bashën flasi il problema. Por jam dhe shqetësuar, sepse opozita po sillet si i mbyturi që të mbyt, dhe nuk është qeveria ajo që mund mbytet në këtë dalldi të shprimi, por Shqipëria që mbytet në sytë e çdo të huaj, që kapet nga dalga e marrëzive të eksportuara në kanalet e huaja. Çdo shqiptar i mirë, si ti, që nuk e do këtë qeveri, letë mos e haroj se kur i bashkohet turistëve të opozitarizmit rrugor, nuk e bën Shqipërinë më të mirë, po pikërisht Shqipërisë i bën keq dhe as pak qeverisë. Tamam siç mendon edhe ti.